60 të moshuar që marrin shërbim tek shtëpia të moshuarve në Shkodër vijnë të jenë të paprekur nga COVID-19. Drejtori Fatjon Hoxha thot se kjo situat është edhe fal bashkëpunimit të familjarve, të cilët kanë rënë dakord me oraret e reduktuara të takimeve. Po ashtu Hoxha thot se kushtet e përmirësuara kanë ndikuar shumë tek shëndeti, si mendor ashtu edhe fiziki të të moshuarve. Pranë qendrës sonë, ku marrin shërbim rreth 60 moshuar, kjo situatë u përballua më së miri, pasi nuk u ndje shumë i nxehtë i madh i cili ishte në qytet, sepse edhe këtu janë krijuar kushtet më së miri, ku kondicionimi është përmes qillerit dhe kishte një grafik i cili ishte i organizuar nga institucioni bashkëpunim me të moshuarit, i cili ndizej në periudhën e nxehtit më të madh gjatë verës dhe u përballua më së miri dhe nuk pati probleme tek të moshuarit. Shfaqja virozave të ndryshme të cilat dolin edhe në qytet dhe ishte frika se mos po rikthehet sërish COVID-19 dhe kjo u ndoq me mjaft rigorozitet përmes protokolleve që kemi përmes shërbimit social, duke bërë kujdese maksimale dhe fal bashkëpunimit edhe me të afërmit e të moshuarve, me të moshuarit, me të gjithë, u vendos një grafik edhe për vizitat që u bën nga të afërmit e tyre dhe deri më tani ja kemi dalë më së miri që mos të kemi pranitë COVID-19 në institucionin tonë dhe deri më tani çdo gjë ka shkuar në mënyrën më perfekte të mundshme. Të moshuarit gjatë verës kanë pasur mundësi që të shijojnë disa ditë në pika të ndryshme turistike të qarkut të Shkodrës, fale dhe vullnetarizmit të rinjve shkodrane apo institucioneve të tjera, me të cilat shtëpia e moshuarve bashkëpunon. Po ashtu, pas bashkëpunimit me klubin e futbollit Vllaznia, një pjesë e moshuarve të cilët gëzojnë shëndet kanë të drejtën të hyjnë falas në stadium për të ndjekur ekipin e zemrës. Tashmë 60 të moshuarit dhe stafi që po përkujdeset për ta, po përgatiten për aktivitetet e radhës, të cilat synojnë të gjallërojnë jetën në këtë shtëpi.